Paralajmërimet e Volodymyr Zelenskit për sulme të përgjakshme nga ana e trupave ruse në ditën e pavarësisë Ukrainës u bën realitet. Presidenti njoftoi se të paktën 22 vet humbën jetën dhe 50 të tjerë u plagosën nga një sulm rus me raketa ndaj një stacioni treni në lindje të vendit. Raketat goditën një tren në Chaplina, pohoi Zelenski në një fjalim me video përpara Këshillit të Sigurimit në rastin e ditës së pavarësisë Ukrainës dhe fillimit të agresionit rus atje përpara 6 muajsh. Ka marrë informacion për një sulm rus me raketa në një stacion treni në Dnjepër. 4 vagonë u përfshin nga flakët, 4 vrarë dhe të plagosur. Kjo është tani e përditshmja jonë. Ministria e Brendshme në Kiev publikoi në Twitter edhe foto që tregonin trenin e shkatruar, ndërsa Moska nuk reagoi lidhur me goditjen. Luftimet vazhdojnë në Ukrainë në konfliktin që tashmë ka hyrë në muajin e 7. Në orët e para të ditës, forcat ruse bombarduan qytetin qendror të Kryvyi Rih me municione thërmuese, pohoi kreu i administratës ushtarake atje, Oleksandr Vilkul, i cili shtoi se deri më tani nuk ka raporte për viktime apo dëme. Municione thërmuese janë ndaluar nga shumica e kombeve për shkak të efektit të tyre shkatrues dhe pa dallim mbi personelin ushtarak dhe civilët. Më herët, duke pranuar numrin e madh të viktimave që nga nisja e pushtimit në 24 shkurt, Zelenski u zotua se vendi i tij i rilindur do t'i luftojë trupat ruse deri në fund.